Dyer të hapën sërish për të apritur të Zotin e shtëpis djerim Ramadanin. Ish ushtari u QK-s pas arratisis nga Maqedonia e Veriut, në nerodimen ku kishte luftuar për qlirim arriti në orët e vona të sejntës. Punët e oborit që i kishte lënë në gjysë ditën kurënis drejt shtetit fqenjë ku edhe undalua, 27 vjeqarish gati t'i vazhdoj, veç se fillimish duhet t'i pres e për cil të afrëmi cilt pare ishtu revenin për vizit. Bejli si që thërësnin bashkluftarët nuk që i gazhëm që publikisht të deklarohet lidhur me përvojën në Shkup, ku mbajt në paraburgim e arrest shtëpiak për më shumë se 3 javë. Me gjithat, prapa kamerës tha se nuk ndjehet krenar për arratisjen, por konsideron se e kishte të vetme në rrugë, meq i gjallë ishte betuar se nuk do binte në duar të shtetit serb. Këto dyshime ju këshin shtuar në momentin kur gjykata themelore atje, kishte vendosur të akcente sërish në paraburgim. Ndërsa bashkëfshatarët konsiderojnë se nuk gaboi fare që u largua. Ja, mu vje mirë që ju këthy, si bashkëfshatarë e si kojshinjë e si shtu, është njëri super. Mendim që Blerimi është një djali cili ka kontribu gjitha kurave dhe më të luftës, është një djali shumë i mirë dhe kemi këtë vendim faktikisht se kemi pritë shumë mirë që Maqedonia e ndaloj, po me ardhën e ti dhe më në shtëpi, besoj që sa në do të regulohë dhe jem të knasën faktikisht për këthimin e ti në vendilje. Blerim Ramadani ishte ndaluar më 17 kore kur po jënë të në Maqedoni të Veriut. Derisa mbaj në arrest shtëpiak gjykata themelore penale, kishte vendosur që të mos e ekstradonte në Serbi. Por në ditët e fundit, kur prite vendimi final gjykatës supreme, penalja vendosi që ta kthente sërish në paraburgim.